Po ku ngjove, nuk i tha këtij Abdylhashimit me fol me nesër me ata, se po një vend kjo puna e shallone, si quhen këto eshallone? Shallonka. Shallon ka të bu pa lidhje, ai ma mirë ti. Shallon, shallon. Shallom, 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 ma mirë me i rregullu qashtu qysh të mune me shtejnë thest. A të pëlqyen dhe gazterët? A dhe nuk deshe të folë se menojnë që së një duroj nuk e peja e u ngrejt kur gja nuk ka pushteti lokal, tha. E në ma plati, thash, sa herë ke qenë me ministër aty se vdiqa ma. Nëse realizojmë programin që kemi me këta, tash, ajo ka perspektivë nëse punohet, nëse s'punohet, as i dikaster nuk bën. Ishte diga, e vajtojnë punën sociale sonte, ata pse kanë vajtuar që 3 vjet? A ja, ka punë sociale, Ma pse nuk e kanë kërkuar përgjegjësi, punë, të angazhohen 3 vjetëve, e më era të shte. A në Ministri e Arsimit. E në ajo shumë e më era. E çka të më era ke arsimi, po të fuel, ishtë tonë që. Shkollat. Në fakt, informatika me administrat, nuk e di, raj ma beta nuk dishën të arrokin e që ata punë. Pse, të vaka unë. Pse, e rana. Sa unë vake ma bete të që më interesu. Vake ma bete të që më interesuet. Drejtësia në mbrojtja. Po një me këtë mbrojtjen si u rrëjem ne e morëm për një. Po se s'ka kur gjo, për naj. Ai, po Adnani më e kishte, po mo nuk deshi t'ja pranoj. Ma më e ky Adnani i kishte mend me vete si jurist që drejtësia nuk është. Po, po e di, është e të dyta të ish. Kanë pullasin që 4-5 vjet drejtësia, drejtësia, kur vjen drejtësia i nuk bën. Në Shkopi, thamë, kjetë në ministri, thash, për ata punë mos më pyet, thash, se nuk më intereson, nuk di asnjë sen. Është Shkopi, thash, është shumë i madh, nuk është veç ky Çairi. Se Shkopo Saraj, Studeniçan, Haraqin, Hasan Bek, Dobërdodh, si ishin këta, kjo Radusha është në Shkop. Dara Ordani. Është në këti Breza është Shkop. Qara Mustafa. Breza do një vend në ajtë të shkojnë ve, shumë djali ma erë. Ma e ka dalë ma 3000 për gjithë dhe kitë herë, ma ka mosh menën. Tha pse të shënë të më qojnë këtë dëraja, këta të Shkopit, tha unë i hëna me i na, të dëftoj që të shënë të më përzajnë, tha të më qojnë këtë dëraja me temsil. Nikushtaku është, jo dhe Nikushtaku, ky pika ishte dhe ky drejtori i postës që si i Ai është i... E harroj emrin atë, ai me Gjorgja, me Karposha, e ka thonë i ka me. Nikishton, Nikishton. Nikishton. E, se me në e dinje që me në Dalip. Nikishtoni. Po kjo bie Fejsi Zhaklina që i kënon shqyp më erë. Harrova që ka është me profesion. Po, a e kemi në Terezën, a e kemi marrë. Po e kemi marrë në Terezën, që se kemi marrë. Pa ju. E kemi marrë edhe këtë galerinë nacionale që është, nuk e tonë që është shpejt vjetër Institut Nacional. E kemi marrë teatrin për fëmijë dhe rinaj, që është nacional të në Shkop. Ajo i përzi, rinaja dhe... Po ne e kemi marrë edhe Artan Grubin, më duket. E ne vetë vendosjen e kemi marrë. Dhe ky... Ke menu për atë gjalin ku e ka, sa nuk është, nuk është atë që i kollajshëm për me shtajnë hullaj. Ajo si kali shëjmë se ma me në je pasa marrë. Po, 31 metre. E në det tërma, babup, babup. Ama Shkopi e ka pas... Shkupi e ka pas në projektat, po të shte nuk u ka dalë më herë. A investim i gabushëm, ashtu buhet llafi të shte.